Të bësh me fëmin dërsa je e ndë vetë fëmi. Fenomeni lindjeve në mosh minorene jo vetëm është i pranishëm në Elbasan, por gjatë vitit 2023, numri lindjeve nga vajza që nuk kanë bushur të 18-at është dyfishuar. Vitin e kaluar, ne kemi patur 28 raste të vajzave të lindur në moshën 18 vjeç, dhe më thëmë bëhet fjalë për 16-17 vjeçare. Një vit më përpara kemi patur 12, pashu ka qenë edhe në vitin 2021. Mjeku Olger Dalla na një merisje që përballet nona, por dhe fushnja e saj, teksa kryen një lindje në mosh jo të maturuar. Kemi patur një rast, një vajzë ka qenë, ka ngjerë 16-17, lindi në moshën 17 vjeçare, në mund detyruar ta operojmë, solli në jetë një fëmijë shumë të vogël. Neonatët tonë morën shumë gjatë pasaj me mirëmbajtjen e këtij fëmije. Bluzat e bardha thonë se për të minimizuar fenomenin, është e domosdoshme një fushat që të përfshi familjen, shkollën dhe strukturat spitalore. Kryesisht to janë vajzat të komunitetit rom, duke marrë parasysh dhe traditat e tyre, është janë ta drita që këto vajza lindin në mosh të hershme. Do të bërë më shumë propagandë për këto vajza që të arrit një farë pikurie seksuale. Lindjet jo në moshë madhore përballen më së shumti me probleme sociale-ekonomike deri tek ato shëndetësore.